Sigurisht, kampionati prioriteti kryesor është merren 3 pikshit. Sigurisht që sot ishte një ndeshje e vështirë sepse kundërshtari mundut ne bënte vështirë që pjesë parë nga edhe nga forma dhe nga rreshtimi po dhe nga kujdesja që ato kishin brendje në mbrojtje na donin me patjetër që të na mbyllin hapësirat. Mendoj që u mundua të kontrollonte topi, por kishte momente që edhe nxitoheshim shumë që janë normale në një ndeshje të tillë. Pjesa parë mendoj që ishte okay, u shënoi dhe goli. Pjesën e dytë pastaj duhet të kishim arritur ta kishim zgjidhur ndeshjen më shpejt. Ndoshta të kishim shënuar dhe të ishim pak më të kujdesshëm për ta goditur kundërshtarin. Gjithsesi, kjo ndeshje ishte një ndeshje në vazhdim, është një ndeshje që edhe për skuadrën u donte një fitore dhe një moral, kështu që ndoshta edhe pjesa e dytë ishte pak më e kujdesshme nga të gjithë ekipi për mos më leju që të kundërshtari shënonte. Arritëm shënuar golin ndoshta pak vonë, por gjithsesi skuadrës u neuroi që dha gjithçka për të bërë për këtë fitore. Një gol i dytë më herët do të ishte sigurisht i mirëseardhur për të mbyllur gjitha matematikat e takimit. Ajo ishte një nga gjërat kryesore që kërkuam edhe në fund pjesës së parë, që të luanim më shpejt të mundonim të kapnim golin e dytë sepse ne e dinim që kundërshtari kishte ndroi lojtar dhe do fuste dy lojtar me eksperiencë siç ishte numri 9 apo numri 10 dhe duhet ishim me patjetër ta kishim godit, sepse kundërshtari po lundet gjithçka për gjithçka dhe ndoshta goli i dytë do të jetë më shumë qetësi skuadrës dhe do ishte më e menaxhueshme më lehtë ndoshta. Një skuadër që kërkon titullin siç Shkëndija kërkon gjithmonë të përmirësohet. Përkundër një fitore 2-0, çka kishi përmirësuar nga kjo ndeshje? Timi më të qetë sepse në përgjithësi mendoj që kundër Shkëndijës skuadrat luajnë me forca shumë në fazën mbrojtje dhe mundohen gjithmonë të na godasin dhe duhet të jemi më qetë ta lexojmë ndeshjen, të menaxhojmë situatat edhe kur kundërshtari ka ato minutat e tij, se çdo lojë ka kundërshtari minutat e tij, të jemi të qetë sepse nëse do fillojmë dhe të fitojmë qetësinë, duke fituar dhe ritmin, mendoj pastaj që Shkëndija ka potencial të eci përpara.